Niveli ujrave të liqenit të thjerësës vazhdon të bjerë me ritme të shpejta për shkak të mungesës së rreshjeve dhe temperaturave të ulta që nuk mundësojnë shkrirjen e borës. Vetëm 3 ditët e fundit prurjet kanë rënë në mënyrë drastike me 2 deri në 3 metra në ditë. Aktualisht, thon ekspertët, prurjet në dy lumenj që furnizojnë basenin më të madh ujor në vend, Drini Bar dhe Drini Zi, janë minimale dhe nuk i kalojnë 270 metër kub në sekond. Bora e këtij viti, edhe pse në sasi të mëdha nuk solli ndryshime në rritjen e nivelit të ujit, kjo dhe për shkak të temperaturave të ulta të janarit dhe pamundësisë për të shkrirë. Ekspertët japin alarmin se kjo situatë në liqenin e Thjerzës po ndikon në paksimin e rezervës hidrike. Sipas tyre, në 10 vitet e fundit ky është niveli më i ulët i ujit në liqen për periudhën e dimrit. Thjerza në nivelin maksimal të saj kap kotën e 296 metrave, ndërsa në nivelin ashtu quajtur pikë e vdekjes, 242 metra. Kapaciteti është 1.2 miliard metër kubuj që nuk shfrytëzohet dot për prodhim energjie.